Eu cum trecuce, cum i pos dui prei palive, to mo trave. Prei have it. Është shumë mirë dy motra sylaj. Mirë dita, mirë se keni ardhë. Mirë se ju gjetëm. Mirë se ju gjetëm në Urban FM. Unë të gjetë ju, unë të gjetë edhe unë juve. Qysh jeni fillimisht edhe qysh e keni disponimin? Mirë, super, Alketa ka punon ma shumë galerin në ekspozit. I kena ndo pak punt kësaj radhe. Po më duke që ti ka ndo punt të mboja të ka në radhe. Jo, punt teknike e pak. Punt teknike. Jo, laj ka punt filozofike. Është mendime. Ma e thell. Mu më galon me baskia, me bajhe. Është ma e thell. Është janë hevit në studio 2 prej tyne, Hana dhe Vesa, po mungojnë, po s'ka lidhje. I zavendojnë. Po, jena të kjo pjeza intensive punës pak, po duhet mi ndo. Kena me po një farë itinerari, ose po një farë rukëtimit, hevit, prej filimit, në ashtaj dhe për me artë, anë i te ekspozita e cila kom ndodhë me datën 19 në Galerinë Kombëtare, është ekspozita e parë që kom ndodhë për vitin 2024 në Galerinë Kombëtare, sa mirë me njësë me 4 femna, me 4 artiste. Po du me ditë, ose ata që janë të nëngu, garantojnë me ditë se qish ka ardhë hevit. Ne me bo një farë historiku kështo, qysh jena deri të hevit, qysh jeni bashku ju katër shoqet e ngushta, katër motrat. Se mas pare nepotizëm, pari. Ka shumë, jo. Kështë të lektim nepotizëm. Po, unë e Hana patëm taku në fakultet të arteve për një shfaqe që ajo ka pas me bo për fakultet, ndra një natë e verit Shakespeare-it. Edhe që aty mandeja e më kaftu mu me lujt një rol, po na gjithë jena njoft në qytet. Edhe mandej pi që asoj shfaqe kemi bu sene tjera bashk, mandej kena pru Lola dhe Hana dhe Visa, din kur jena taku krejt bashk, kena pas një energji shumë të mirë dhe kena pas një farë mënyre shqecimet e njejta për sene edhe mendimet e njejta për artin edhe se të tënë atë kena pas një brengë që fakulteti i arteve një farë mënyre jena një që përna kufizan edhe arti në përgjithsi në Kosovë dhe në Prishtinë të vynë si artist me gjithë një vend ku ki qef me dalë pak edhe me bosenet vetë edhe është shumë e rëndësi që a i sërë me ndodhë e na bashkë e kina gjithë qatë forcë dhe ma ndi pe që e kina bo performancën e parë që si na konë grupë. Kur e kena bo, ma ndej e kena po që okej, kena një energji shumë të mirë kur punojnë a bashkë dhe kena vazhdo dhe mos jena nalë. Kur jeni të kënë të performansat, që ka keni dasht me pru, që ka ka mungu në qatë pjesën e artit që jo keni dasht me pru si katër shoqe, fillim, se si një kohën bashkë një varë grupin, fillim, e keni pru një ere, ma më kujtojtë nëse nuk ka bëjnë 2014 për shumë Valentin, në kohë një performansë puthja në Sheshko, e keni bori puthja dhe u pa të bo shumë e madhe. U pa të bo shumë e madhe. U pa të bo shumë e madhe, si të mos në qytete dhe kështu në për media, u pa një diskutim ko gja i madhe, se qysh ka ndalë katër femna dhe po puthën. Po, që ka ju ka shtu juve me shku dheri të qaj mesajji, ose cili u konë mesajji që asaj kohë që keni dasht me pru për shoshni në Kosovës, e tu e ditë në 2014 në konë pak shoshnia nuk e në konë shumë në feminizme, në sene, nuk u konë numri shumë i madhë. Na, që që tha Alketa me taku? Po falka. Po foqë? Po falka. Na lja zonin, pa fide. Na bën me foqë. Hajtë veqit pyke, bari. Jemi taku dhe shumë shpash kemi pasë qëtësimet njëta. Edhe nuk është që kemi di që kanë me reagu që ashtu shëshnija për puthjen, për shembul. Dhe kemi pas shumë kërstnime, për shembul dhe policinë e kanë tirë, kanë thonë, shko një shesh, nalë një katër shika, se jonë të upusë. Po, të me më që porinë e më të nditën në të upusë. Jonë gëzu, kanë thonë, që qërë që erë dhe t'jo të nasë, dhe na ju lëpshim. E po, që ka pëtu... Vali dhe jo. Që ka pëtu me thonë, është që... Na, qështu, jemi mbledhë për kafe, kemi folë për temat të ndryshme, edhe gjithmonë ka qenë tim normale dhe shoqnisë tonë, rritit tonë dhe LGBT, ka qenë dita shën Valentini të ofër edhe na patëm asme një debat kështu me shokve të folë për LGBT-në edhe të ishim pëse mos më ka për dore edhe mos me festu edhe ata ditën e dashnisë njëjtë si krejtë, që shishdo është me ko normalisht.
Po, edhe ishim pro dhe kontër idetë dhe menum, hajde të bojmë diçka për qëtë, mm-hmm. për qëtë sen. Edhe kemi menum me dalë me po një putje, shumë letë vishkena një shak toni fotografi, kemi qëtë ide, jemi dalë, kemi bo. Edhe se kemi ditë, do me thonë edhe shumë performanca në fillim, mm-hmm. nuk është që jemi konë shumë, as për feminizm, as për hapsira publike, gjithë shka që kemi... kemi bo tu kemi mësu për mes havet. Mm-hmm. Nuk është që kemi ditë shumë për artin konceptual, nuk është që kemi ditë, po gjithçka e kemi mësu për mes kon, rrugës. Nevoja e parë fillestare u kon na me dal edhe me bo për shembull çka dëshira jon që the, u kon me bo na art pa e vit kërkon në far mënyrë dhe ajo tash sot e dina që çaj qëndrim për shembol edhe qyshe shfrydzon hapsirën publike është shumë e rëndësije qypon, po tash atëherë kena pas një farin stikti shumë të mirë ceneve për shkak që dëshira jo nuk konë me konë arti për tej rrethit vogël të artisa se ka një herë se artist shumë, edhe te garania shumë shpesht ashto që do këtë që rrethi jonë përgjithsi që bojna për shembol urbanifimi edhe krejt bojna art një farmyre për një tjetre në der edhe kena pas që pak me thyqa ta me bojnë art për një njeri që jo nës jo domës dëshmërisht shkon në teatr ose në galeri ose jo domës dëshmërisht e kupton artin se kena menu që qito po që qito që është jenë me rëndësimi po njështë që jo nështa hec janin për art po kure shëni që asësani e provokan edhe kena dash me mat pak tensionin me di qysh kishtin reagu me di qka që ashto edhe vetë tu imësu njej që ato sene po për shembol tash edhe në fakultet kena pas jena përbal me seksizëm edhe me qëto probleme që kena pas ma ndi edhe me komunitetin LGBTQ kena shumë pun për shkak që mënyra që shina rrit në rrithi që jena kon u nga, si me thonë, o sulmu prej qëtëne ideologjive, prej shëshnis patriarkale, prej, adën jena konë të bo sene që për njëve kam pas kuptim shumë edhe që ka u konë forca në është edhe pse kam pas një farë mënyre efekt, se jënë konë shumë të vërteta, edhe si jënë konë të kurume, jënë konë shumë kimi dasht me direkt, po, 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 edhe jënë konë direkte, edhe po mdukët, edhe po mdukët që tani të e mësu, edhe vetë që shi keni bo në hapsira publike, tani ato e kanë pas impaktin edhe matë madhe dhe e kanë që... Se jënë arrit, dy qysh, e kena po që të shkarë mënyrë sinqertë, edhe publiku u koni sinqertë, për njëve u konë shumë rëndësi nëse dikush në rrugë ta ka bo ka shajt gjithqysh mënyrat matarona në Facebook gjithka në kanë shajt u konë ma me rëndësi që ajo si të ke fundit përqen që atë mesaj do me thonë po flito që kjo tem që ajo konë ma me rëndësi edhe ma i sinqirt edhe për neve edhe për ta një farë mënyre që ajmë lef me dal dikon mu fol se sa mus mu fol hish mu mshif ose mu fol vish në galeri ose në teatr ose vish në disa rrje që ti pregatit është për me shku e del e ledzëm paka shumë pajtosh as pajtosh ma ne plus zakonisht tojnë shumë i keni zhjetë dhe do data për shamë dhe keni rru patriarkatin me 28 nëntor edhe kjo është bo për rap në sheshin Skënderbej edhe u kon edhe kjo një diçka që ka marrë shumë vëmendje për arsye se po më duket të shaj viti u kon në shave november diçka mos muru edhe jo i një kon 4 voj da që jeni dalj edhe keni rru patriarkatin u konë diska shumë interesant për shoshnin me po edhe për neve adin me thonë we që e kanë marrë guzimin me dalj që atë me bo qëta pun, se për që e mbullnar kur po folim qëtash edhe me heve qëka kena mësu e kena mësu edhe vetë si artiste që shumë njerës si besën që nështë a janë ma të hapon edhe jam në ndryshe po ma ndeshe që shumë njerës në disa hapsina është që kjo fasace dhe Kosova kërë të kështë është politikën e Kosovës është një farë fasate na ligjërish shumë se ne i kena kogja mirë edhe t'inglojnë a kështu një shtetë shumë i përparum po ma ndej në aktualitet edhe njëtë përdyqme t'i përbolësh me probleme qaq banale se për shembol t'naljet ujet t'naljet rrim adin a kështu t'i t'inglojnë si shtetë që e kemi grua në parë presidenti aden të tinglon do me thonë që është mirë edhe ajo aden është shumë sani mirë po i shkon mirë që shto sene mu konë ma të vërtita mos mu konë të bazume mu full ma shumë e na kena pas qef dyqysh një farë mënyre me hek që të farë kichen
edhe që të nevojën me rejt, thjesht. Mm. Kena pas nevoj më konë ma direkt, ma që nashta në herë edhe tash që shimenojnë asenet, do punë nashta që tash të isho që ashtu që shikun po atër, po u konë i mirë që se u konë i farin stikti i mirë, edhe u konë edhe forca edhe qaj naivitit i ka bo punët edhe matë fuqishme edhe se jënë konë shumë atë sinqirta. Më kujtohet, ja pa të të bua dhe një recet atër e shkryministrit. Kë për lik duka qine. Ramosh Aradina, ja pa të të bua një recet. Edhe ajo konë interesant, dhe më thonë ka pas kogja shumë punë të cilat i keni bua që shpëthu paka shumë jënë bua në mënyrë spontane, po jënë bua që jënë konë qashë reale edhe kanë marë impact me një herë a për me ju pru me një pik ku është hevit sa dhe bëhet gati për me bu një super ekspozit që kena me diskutu dhe ma shumë se 10 vjet a din janë 10 vjet pun që bojnë anjë të katë pun e si më shumë men hajo me qatë men po du me folj pak për ekspozitën e cila kom ndodhën në galerinë komtare ma më fonde dhe galeria komtare ka bo një program ko gjatë mire po. Dhe ka pru artistat të cilë prej rrugës po mujnë me ardhë dhe me shfaq punën e ty në galeri komtare në institucionën matë madhë të artit në venin tonë pëllëmisht qysh po një një që keni me konë pjesë me një ekspozitë në galerinë komtare. Super, se galerinë komtare, po me në gjithmonë e kemi për cilë, jemi shku si tri, kena pipa po. Edhe e në inspiru. Masa ne shumë, se zakonisht kur je i rikë që jur klejt e vente që ka free drinks, ashtë dhe pinë. Edhe masa ne kemi po që ka ekspozita shumë të mira dhe jena nali, kena këshirë, kena folë për artë. Por shumë interesant se nash është një ajon që na gjithë kena shku me pipo. Me pipo dhe me mua dhe kena put. Kena në falja. Se doja i në. Kena po debate shumë të mdoja dhe për ekspozit, për shambull jena mbledh na dhe kena këqyrë në ekspozit për dy punime ose po. Për një film ose për diçka jena një, kena po zhurmë kështu thu se jena turri, për çka o ka flitët ose për po. Nëjtë. Edhe tash masa vjetë vë shumë interesant që na që aty po pebojmë një ekspozit. Na jemi që ata. Po, se të nejtë edhe që ato rrethe, po mdo këtë edhe shumë e rëndësi. Për njerës, nështë ta mësën prej një njëri që jo, dëmës dëshmërisht është profesori jëtë ose jo, po shumë në Prishtinë është ma shumë të mësën që kjo jeta që po thëtë Lola, që shkon me për një vinë, me një ekspozite që kjo jeta e natës, vendet ku e din që rinë artistat, ku ka gjithmonë është me rëndësimi për cilë e vintet, po nashtë tanë me naj natë që ndodhë dishka edhe spontane, dikon e bën një muhabet me një njëri, ti prezentan do regjisor, ti prezentan do artistat, muzikës, du me thonë që ajo shumë me rëndësi e naj në konë, edhe hana vesa ma ato kitë familjen artista. Po, edhe na e kena pas një farë shoshnije të nkonë që i kena për cilë qëto event edhe ma ndë i nga konë rrëth artistam dhe vetë ashtë të dyqysh ka ndodhë si kur për që po thët Lola ashtë interesant se ashtë të tani adin ka një ardin mi marë kështo për qena qëto se në me thonë po normal po ma një kërë e kujtën kërë e kërë një vogël që shuk e po adin është shumë sa një mirë shtu ka duke interesant me po emrin e diku që një unë e një që të artist me po emrin të të shumë e amenani që tash ka njerës tri që shë një kërë një që kërë shojnë emrin e ju i thojnë we unë e një që të artist we unë i shoj qëto qika unë i shoj qëto qika unë adin ka njerë janë me nda një apsirë njejt me qëto qika, a me nëni që që ta është ka që asë njerës të ri që halja e kanë që atë inspirimin që keni pasë se jë ma herë. Po, ka shumë të ri që po punojnë edhe po folin shumë a shumë se në kërin a konë, për të parazi gjinore edhe shpesh edhe në hashkruin është tëpër djenje mirë me pa të ri që ashtu edhe po mdo këtë edhe
Dhe mat ku të zemë. Edhe mat mirë janë po më toko se na e na konë. Ko gjatë izolume dhe. Po, adim se. Ska su konë interneti. Jo, nashta onë menaj. Nashta onë menaj që kjo izolime u konë. Nashta edhe prej para gjikimeve që kanë mujt me orë. Prej shoqni se për para. Shoqni ajo nuk konë shumë para gjikuse. Do të thotë për gjithdo sen që e ke bote. Edhe nëse e ke bote për të mirën e një kauze. Te ke mujt me konë qatë shumë i para gjikum te ose ajo ose ajo. Po, shumë lehtë me përfundu. Tiri aziz, ashtu edhe me shku kurban, pa nevoj. Edhe me dole, ami me dole, adhe një se këta. Po, jo se këta jo më shtu. Po, na jena faktikisht jena rritë ashtu. Jena rritu na ashtu të na. Këqia jena. E neve na kamik ta shaja. Po, qa jo të shtenë veç edhe me... Me menu edhe me kondë Delia Aziz është mirë. Ose që të një mi u kalzu që unë e s'jam që është po menan te, unë e moj ma shome. Aten që është ty pjatë motivan edhe që po thot Lola për shambull punë të hevet. Na ti shumë rritë në lejë kërë si këshë mbo. Aten e kështu që ka njerë sa do që është i vështirë. Që këra shumë shpesh në artë edhe në punë tona, shumë punë që në ka ndodhë kështo që për një me kina folë për fëminin të unë edhe për qëshin arritë edhe kure menon është një farasimisi i amëll edhe i thartë që thu mësë me konë ashta që kja jetë që shto nuk ishëm konë të i bo që të sene që këse ka moment e ti për të bukra që mas kejtë adin sakrificës e dhimëtës që për një me është një moment që njëherë që ja ka vlejt për diçka që kja që e ke bo dhe për që ato momente jetojnë këtë artistat. Dhe në të shush që aje pasione, adrenalina, që ato që ta ja kure bë një pun, ose në përshambull pusjena, ose plët pun tjera, që aje shaving, ajo fotografia anot burave që kini zjedh, përshambull. Edhe ajo fotografia anot në burave, shumë e mirë. Ati për t'i shem, asa ne edhe reagimet e shqiptarve se që a kena bo në këtë fotografi, përshambull, shumë interesant me përmen që kena thonë shokot tonë Alpanu Hiut, me ditu fotografinë edhe me na bo ma gjatë kishtat, edhe kitë komentet, kitë komentet janë, këqyri au kishtat, që pa kishtat, të këta njëtë menoj që për një me kena kishtat, që ashtë të këta. Edhe një prej arsyeve pse e ku marrë qatë fotografi, edhe pse i kom da që ato ka qenë pikresh që ajo që me kësi edhe njerë në kujtes kolektive, adin me i pa që ashtu gjishta, edhe me konë edhe një reagim tjetër, adin kërë e shetë një medium, qëre i kanë qik me gjishta, qëre au gjitha, a vede në qishan ato. Për kusht tjetër të kishti që ato ato, për në një. Për ndryshe, po marë komente, shto, po thoi, no, zë, qëfar Queens, Lola dhe Alketa, ta më po folin që është foril në Prishtin. Dhe më thonë, kemi njës të cimë, po në angojnë edhe po qënë, po më shkrujnë, që po më vjenë shumë mirë edhe që po në shkrujnë. Për ti ku shop, Alidhe, kështë. Papi, falim derit. Falim derit, e kam njërës, i këra njërës të mi që në Prishtin në shkru. Kemi me full që ta është konkretisht për dita natë, nata vjetë ekspozitën e cila kom ndodhë për emtët në galerinë komtare. Menzi po presë me po se qka keni përgadit, po garantë dhe njerës të menzi po presim veç me dit paka shumë se qka është përgadit për e hevit në galerinë komtare. Krisja. Se i kena i nasi tripa tu po bojnë as spoilers. E one që shfoli gjithë shka. E one që shme me mojnë kur gjëmë rana. Hajtë bre, a ti ka zaj. Hajtë veç durim, gëmë veç te. Hajtë. Nalje. Po nalje. Që kje ekspozit, mas pari që the te u konë që kjo thirja që e kam bu galeria komtore dhe u konë pësen shumë i mirë që ka ndodhë dhe e kena pas që të punë që sa në tytë pali dhe kështë me jefë dhe më tytë, exactly, dhe më tytë me shu një bomë të kje, vali dhe jo, kena dorë shumë me bo që të punë që sa dhe tani pa të më thona po aplikojna me qëti debre pali dhe po e morëm Lullësim Zeqirin që është një pej artisav që na një këgja mirë punës edhe dudin
ti e din, e kena pas bashk me ta një vend ku ka pas filmash, qështo ekspozita asene dhe kena na njetë, si me thonë atë fazën kur ja kena njëse punte dhe na përcjel shumë mirë punën dhe i kena besu ati, ma ndej me ta e kena bo konceptin për ekspozit, kena apliku, e kena fitu, ma ndej ekspozita ka me qenë në dy katet, komplet, e punte herë, ka pun për dy kate. Së s'jau ka njep krejtve dy ka ma e gjithve. Neve në vonën edhe në bërë shtene, artë fajnë. A keni artë edhe në bërë bëllë? Aty për mi biblioteka mu kom parjetu rajtë, jo. Katin e parë ka mu koni farë skulpture me tekstil, një instalacion, që ka mu koni edhe për një, për hevit edhe për njerë që i njojnë hevit interesant, se s'kam po një qasi punet hevit. Okej. Edhe për një për koni interesant. Edhe po, u konë ko qasë sfitë se... Kona ashto një pipunve të para që adin në ka sfitu, me që si me, se na kena bo... Performanca më shumë, ose video performanca. Po, edhe me djume të ndryshme, të në konë më nëmi prik, po jo si që kja, dhe është shumë interesant. Jo që e keni prik, ma i rëtë shto. Po. Po besaj që për njërës ka më konë shumë interesant. Por, zoti që i veni, pa që i... E, për pos kësojna, a kanë me konë të grumbudu me krejt pun të hevit? Jo, po ka me që ka me konë... A janë pun të reja, të cilat njërë kanë me konë... është pun e reja, është pun komplet e reja. është pun e reja, po kush e për cilë hevit, ose kush është interesu mundet me hi në faqen tonë, dupe ljëmë të jo, mundet me hi në Facebook, edhe mi pa pun, edhe kur jenë kush për cilë hevit, e dim pa ka shumë pe kapo vjen që kjo pun se është një farë për mbledhje e jon e kush që ka menojme dhe të qysh një farë zanafile e keni na munu të qysh me qitë një farë mënyrë poetike anën tonë matë sinqert prej qysh ja kena njësë dhe ketë qëfar sfide kena pas me ardi që to mënyrë ma Po, se është edhe si një farë lojë, është një farë lojë me drithije, është me mbulim edhe me qëta që tha Lola me senet personale, që prej ka fminia, ka mënyra që në arrit, edhe që aja do më thonë ka më konë që a instalimi, skultura e në katin e dytë ka me posë, instalime me drit, loj edhe një performancë prej neve edhe performanca ka me ndodhë vish në hapje kështu që njerës nëse se shojnë po është vish një herë edhe nuk mundet me u pa kështu që në ora 20 në ora 7 ose në 19 a në 7 a në 8 koncentrohoni që të prej ora hajde një 8 më dhënë si dhënë më si dhënë një fajtë së në më nërë Në qështë Në qështë Jo, do në me flejtë Atë, pali dhe kështë Pse keni marrë vendimin Që me konë veç një herë Performanta veç në hapje Në ashtë Se kanë qenë qërë Kanë qenë edhe disa ekspozita tjera Të cilat jënë bo për ertë parë Në galeri komtare Për shambull u konë Ljartë Rama E cili ka posë Edhe aj ka posë një performans Mrena ekspozitës Po të e cila është rishfaq edhe njëherë në përfundim të ekspozitës. Pse keni vendosë veç njëherë? Po ekspozita ka me konë, performancën a njëherë edhe motrat, e ka bo edhe po, e ka bo edhe njëherë në fund, unë veç aty veç po, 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 dhe të motrat për shambull kërë kemi bo Baby Blues e kemi bo veç njëherë, dhe ideja është, për shembull, na kur bojmë performansa nuk bojmë ushtrime ma herë, se kena vendosë, okay, po. Kur bojmë diçka me konë emocioni jonë që aty për që aty, e kena vendosë për gjatë, se na kur kena menu Baby Blues që i thejmë ato gotat. Po, po, e di prej karocave. Prej karocave, na kena menu për rrim 10 minuta kena me boqë shto, edhe masa ne kena na ka kap emocion. 30 sekund, 30 sekund! E kuptuar. Edhe na e kena një farë garant na u ka bo se për shkak që
teatri, edhe kitë fillimit i kena pas me teatr, me film, Jola ashtu kon regjit filmet, unë në teatr, në aktrem, hana teatr, dramaturgji, tash, po get qa qa shto, tu dosh një i, Vesa dramaturgji, edhe Vesa është një nga valit, pjesët më kryesore, zemra, hevet faqit. Edhe për një meq ajo garant, se në qatë kur rinë qasë i rrithë e teatrit e kështo, e kena të ngoni që të farë nevoje mi ikë qatë i, se një veti për në pengën të teatrit që ka... Në idinë që i formohëm po me hevit. Të mënyra që është performojnë, për shembol teatr, po se ushtërojnë, përgatitë, normalisht, po jo dhe shumë, se na për shembol e menojnë a shumë... Po, dhe është qaj aktrime. E këtu nuk e shkon, për shembol, nuk mund është të me po shaving para barë, se na për shembol kena pas ka kritika ka një herë. E pse ti ma shpejt se ti qashtu, ti një është për murujt, unë, na nuk kena dasht aty se i shkon tjetër koncert. Sa që më karo muru ma herë. Po, ose, vesa pa të njerë, na përbalëmi me të panjohurën. Gjithë mon, ashtu, iksi është ajo që na. Se po, se i kena një farmnyre edhe që ato mbetjet e performancës rinë shumë mirë me qëka ka me pas në ekspozit, kështu që ka kuptim qëka kanë me pa mas, edhe besoj që edhe ajo kam ju e pëshëm djesi, po performanca që po thot Lola e ka qatë farë, qatë ndjenjen që na dojna me njek, për qatë ta dhe do loj performanca edhe që kjo me, që i thënë gotat pëshëmë s'ki vakti me menu me aktru, se qatë që është e ronë, këllica, qatë që do të mi thy, do është mu kona ashto me një, më ven, gati si të hu qashto, edhe për me mri qatë farë qatë pikën të që me një qatë farë egzaltimin edhe me mri qato qatë pikë emocionalisht dëvynës aden nëse përsërit edhe nëse i bën qato që unë i du te për teatrin edhe pika po te hevit na e njekëm të kondër tën e njekëm ka qenë fillim vështir si që të përmeni Alketa se pas e kena orë për që tyne edhe s'kena dit kur gjë për artë konceptual jena mësu të punu. Zakonisht fillim performancat i kena bo me pak aktrem, jena mu nuk pas një, kena shtu asë i momente, ose dam festivali kena bo, ajo është ma shumë teatrale. Ka qenë krejt e konceptume, kemi bo proba, po varët edhe pe i konceptit i desh, po ma shumë nga ka pëlqyq kjo ideja, dhe shkon që ashtu pas mas konceptit saj, apetin, se sërë që s'kemi provu, apetin ashtu, po që po thute, Çka është mesazhi kryesor që dëni me qu të njerës që kanë me ardhë me pa ekspozitën, edhe hapjen, po që kanë me pa ekspozitën më rana një mujë i krejtë sa ka me qenë hapë. Dhe që shkoni këtë? Mesazhi kryesor? Po më do këtë, po dojmë shumë me zitune, ose me full diçka shumë për ekspozit, po thëmë, ashtë Alketa ka diçka me thonë, po që ka përdu me si me rëndësi që i shkon edhe për dëgjusit, edhe për ty, është që kemi me pas edhe katalogon, që ka shkrimë shumë të mira për Shkelzen Maliqit, Arnisa Zeqo. Po. Për hevit edhe për punën e tyre dhe kanë mu jep katalog gjithë dhe me thonë edhe kemi pas... Njën hapje, po mas hapjes, po. Edhe ka me qenë një event mas hapjes, dhe me thonë edhe kemi me full rrëth ekspozitës, hevit përgjithi, edhe është në nëzikë, po. Do të të mua, ka me konë një Q&A, një pytje përgjithje. Edhe që aty, nëse dikush është interesum ma shumë për punën, së mundet me ardhë aty, edhe mi pëlqy, dhe nëse është interesum, mundet me ardhë mrapa. Ka me qenë me siguri një event interesant. Edhe është interesant me nëjme po një artist që nështë si do mos për njerë që në kam po të performu, se shtë të mosë nëllë në dyja. Zatë, a pa në veç pak me thunë, faqitë. Dhe ma pytjen, faqitë. Zatë. Nështë është interesant sa i poshtë. Ja, me zemë, bë që shtë, pali. Më së pali humar, jo me mu, pali. Onë që përreka, të e marë personalisht. Shëmë këni kesh me mu, pali. Në intervjistat, që të bës këni kesh? Ja, se unë po dole di që jam, pa bashkë shtë, a, pali.
Mosë nga helikoptarë. Ja, mama se është institucija serias klute. Mosë që të që pjesë. Që kjo pjesë në gjerë. A, që kjo pjesë në gjerë. Nalje që pjesë në gjerë. Nalje që pjesë. Dërpri, mase. Nalje dërpri. Se dhe shumë këm kish, paq. Jo, për është interesant me po, dyqysh një artist që e ke po në performanca dhe shumicën e punve që po thuti, që na i di njerës janë qëto që janë kona ashto në rrugë, e sene, e me një qësi hapsine në galeri, edhe me një qësi lojtë, se që tha Lola, e kena një farë edhe për njeve, që kjo punë nuk konë ma e rje edhe ma sfiduse, është garant interesant edhe për njerës mi po një grupë, pe 4 grave shumë të forta pa kipi. Shumë interesante, është interesant. Po të të lëmë të lëmë. Jo, bre, mos ja unina, ajte. Jo, më shpa. Keni qef. Ajte, po do të me shit, pa kipi. Ajte, kena ku. Asu, anaj blen i shtal, bat, pa kipi. Diçka tjetër që ma më fund për e emrit juj, ka me orë në galeri, është edhe një koktej që kena me mujtë me pipa. Shumë alkohol, për të gjithë, shumë, shumë, shumë. Deri tash, jo, jeni shku në përkret ekspozitat dhe na shkojnë në përkret ekspozitat. E tash te na, ka me pas pak ma pak me pi, pak ma pak me hongër. Ko, krejti kemi, krejti kemi, shu së slavin. Krejti kemi, për të të vesh, kemi krejti. Krejti kam. No, e kam. Jam super knaq me juve dyave, të bo mua vete, dhe po menej që krejt njerës që janë të uqës nume urbanin, si që ta njerës që po qojnë komente, dhe po shkruj. Po na sonaj, ko shalaj, ke. Shkruj, se kena qatë ku na shonë të kushëm. Kush janë këto, ku i more, dërgoj në galeri për sëri, vaqi, lej në galeri për sëri. Se shumë po fëjtë kanë palinë. Po galeri, meritojmë të rinë gjithmonë, palinë. Faleminderit shumë që jeni në Urban FM, faleminderit shumë që e kena shbuku këtë intervjist, gjithmonë që tu e kena një dirë qelë, është kënaci me folë me juve. Kështu që po i thirrim krejt njerëz të premten me datën 19. Po, në orën 19:00. Në orën 7. Falni, jeni se orën 19:19. Në orën 19:19 është ekspozita e Hevit në Galerinë Kombëtare. Dita natë, nata vjet ose Day into Night, Night into Years. Është ekspozit shumë e mirë që kena mu dhe i shta që kena mu po mduket e që kena mu knoq. One jam i befasu. Tash kemi mëngu një kong për krejt juve që e keni ngu pisirën dhe i shta është një super track vjen veç për juve. The Adults Are Talking titulohet konga si na që shkena fojt. Falem natë mëzaj. Falem natë mëzaj. Tash ju ngani. Tash ju veç ju ngani. Oh, you treat. Ajami.